corner, through Pentham. You can see him clear, then you can feel him in Kadi. Three years after, come up for show, pick it to him, and watch the carpet. Plus, goi, mishtike dona, shaft cigarin. Edhe apet, vazhdoj këmë ndjeke trupin. Koncepti dhune së në familje është e më kërëgjohën. Në dhune familje, normalisht që kuptohet ushtrimi i forcës fizike mbi një antar të familjes nga antari tjetër i familjes. Por edhe dhunën psikologjike, verbale, seksuale, dhunën ekonomike, po ashtu edhe izolimin. Qitë janë nga banisa për bashket, mos hyrja apo mos lejimin e banisën e për bashkë e disa vepra tjera, ku është edhe një shumë rëndësishme dhe rëmbimi, ku është para parë rëmbimi i fëmijës. Nuk është pjesë e vetëm e kulturës sonë, po është pjesë e kulturave në mbarë botën. Puna në familje është krim. As dit, as not. As kom dit, kur ka lindil, as kur ka preru, një burë ka qenë për mu atë. Edhe, unë gjithë mënë me friku mëne, që jakëm një zonën mu, unë e më të shumë. Ka shumë faktor kimi në gjeni, cili e vinë diri të dhuna në familje. Mund të jenë faktor individual, por ashtu edhe social, pra shoqëror. Varfria është një arsye. Mi thonë, dhunë kemi edhe në familje ku gjendja ekonomika është e mirë, mi po janë në raporte të çrregulluara për shkak të dallimit në vlera. Kesh përdorimi apo abuzimi me alkohol, kesh përdorimi edhe me droga. Gjithashtu. Problemet e gjelozis, sidomos në zona rurale, ku gratë nuk kanë pas mundësi të dalin asë nga shtëpia, asë në kopsht. Unim pa e izolune, në shpesha të kërë në barë si më dalë, pas kur aj, kur ka desh mundësit, me dalë, me morë dhe shka në barë, apo me fshinë, me ta, aja të krytë të nej. Dhe kërku më fshin, a ku më mërë diçka, jena hi bashkë me ta. Pra në shpe, në dy kate ku më posë shpin, dhe të në katë më kërës ku më gëtu më nëzitë, se i kalo kretë me shaj dritore dhe dherën. Pos kërë po aja të, me ta ju më nëzitë. Fjala e dhunës një gjinie mbi gjinin tjetër, është fjala për raportin e pabarabart të forcave. Në këtë rast, femnat janë fizikisht më të dobta dhe më të pambrojtura në aspektin e dhunës fizike që ushtrohet mbi to. Me përfundimin e luftës, shfaqen traumat, sindromi post-traumatik. Pastaj, një prej formave tashmëve që njoftuna edhe në shoqërin të shkresave të pasurave është edhe një form edhe biganis. Dhe me thonë bashkjetesa me një ose dy-tri femra të tjera. Gjithë këto janë faktor të cilët të ndikojnë në ushtrimin e dhunës të familje. Asë njëherë nuk ka arsye apo shkak të shkaktohet dhunë një person dhe personi tjetër. Funde, së mujta ma shumë me dëru. Edhe dikush lemre policinë e pështaj një jetë që tojnë pe vdekje. Informata dirit e nëse ka ndodhë një rast e dhunës familjare mund të vinë nga shumë mekanizma, duke filluar nga lindja lidhja emergjente e cila është falas dhe mund të thirët pa qenë
pa pas edhe impulsa, është 922 dhe pa është 092 nga fiksi, nga dëshmitarët, është një sensibilizim edhe të qytetarët që kanë fillu me kuptu se dhuna familjare duhet të trajtuen nga organe shtetërore, kryesisht nga policia. Edhe shumë interesant këto peceku se në fillim e kemi strehu në për shpia, se si kemi ditë unë e 2 ditë, kolegja 2 ditë, 3 ditë, domon, veç mu hjek prej ambientit dhundës, solidariteti i grupit, domon, na vetë i kemi strehu. Strehimorët në Kosovë kanë lindë si nevojë imediate e kohës pas përfundimit luftës. Ministria Punës dhe Miqenie Sociale ka 6 strehimore me cilat ka marrëveshje bashkëpunimi dhe kontrata dhe blenë shërbime për viktimat e dhunës, por edhe për trafikimit. Dhe kjo i ka kontribu, domethënë, fuqësimit viktimave. Mi qënë një jetë lundër e rahat, më knasë se më kom e mollë të familjes. Edhe këtë më kam qërë shumë, më kam një më shumë. Akomodim, siguri, kushte higjienike personale? Pastaj ofron ushqim, veshëmbathje, qetësi dhe përveç shërbimeve mjekësore, analizave laboratorike, po ashtu edhe ofron shërbime psikologjike. Por aq kohë sa viktime ka qenë i trajtuar në të qendrë, ato i kanë përpjekë të bëni punë të mirë, edhe i kanë ndihmuar viktimës. Çfarë ka ndryshuar për shembull sa ke qenë në martesë me bashortin edhe tash jetë? Tash jam mirë. Shumë falemur me linën e stafit. Që dhe mos me seansat psikologike, shumë për një mund. I po në basë përvojës, që shë ne kemi vrejtë, në varsisht prej kozgjatjes, dhunës, aqë kohë nevojitit edhe për lirim nga trauma dhe për mirësimi, rikëthimi asaj viktime njëtë normale. Këto këshillimet, dhe më thonë, psikosociale janë shumë të nevojshme. Kanë një rehabilitohen nga këto seansa, përshkak se do me thone tregojnë atë që nuk kanë mundur t'i tregojnë dikuj tjetër për atë dhunën që kanë pas dhe janë shumë të nevojshme saj për këtë rehabilitimit tyre në strehimore. Ne tani për tani kemi strehimore që janë kryesisht për gra dhe për fëmi, po nuk kemi për shembull një strehimore për narkoman, për njerëz që janë të mvarun prej substanca narkoptike, apo prej alkoholizmit, apo prej formave të ndryshme të varësisë. Nuk kemi strehimore për burra pe zonë, sepse ende s'është paraqit nevoja murit shkolla e dhunës fizike ndaj burrave, në mua sikur njësa vene të zhvillume të Evropës që unë kum di që në Suedi ka strehimore dhunës, edhe për burra. This is extremely important, because the work you're doing it's phenomenal, and it's addressing a key issue, but when we talk about shelters and institutions, we always say, what about the sustainability of this shelter? In other words, what happens after the shelter? How this shelter is being supported or not by the municipality and others, but what about the visitors, those who come to the shelter institution? What is next? Duhet hartuar më parë politika në nivel të qeverisë rreth reintegrimit këtyre mbrojtësve, kjo jepet prioritet këtyre mbrojtësve rreth punësimit, rreth banimit, rreth shumë çështjeve të cilat aty nuk do të jetë kishim mundsu rritjen e shnohësh aty në fëmijëve. Përndryshe, prapë ka me qenë një tragjedi. Kushtet tona janë kushte të vështira, kështu që shpesha viktimat janë situatë të vështirë gjatë procesit të risocializimit. Në qenë se përballen tani me stres, përballen me papunësi, përballen me shpeshe mos pranim familje dhe me shumë probleme tjera. Pas daljes
nga strehimorja ekziston një cirkon viciozës ku personi që ka psu dhun nuk din as ku të shkon dhe prap kthehet në familje, prap i ndodh dhuna. Këta kemi njoftu edhe kryetarin e komunës edhe ai na premtoj që një ndërtes për rastet sociale që do të ndërtohet në komunën e Gjilanit do të kanë prioritet rastet cilat kanë me dalë për strehimorës. Në pamundësi të punës edhe të jetës normale ju premtohet një punë më e mirë diku jashtë Kosovës. Edhe në këtë mënyrë ato viktimizohen edhe njëherë, më thonë, janë viktima trafikimit e cila mandej qanë të prostitucioni e tjera, tjera. Po kështu si halk më e dopt? Nuk është mendoj kompetencën time për ta thonë këtë. Gjysori. Gjykatët. Gjykata. Ma kujtove një fakt kur njëna prej përfaqësuesve të strehimorë më tha që kur i kemi përcjellë rastet në gjykatë, rastet e dhunës në familje, vetë gjykata që më befasu pse duhet me u raportu rastet e dhunës në familje. Gjithmonë me program vjetor, këto raste, sikurse edhe disa rastet në gjajshme, i kemi përcaktue si lëndë prioritare për caktim dhe me dosje tyne. Disa raste kemi kur gjyqtori nuk është shumë korrekt, mund të jetë një anshëm, sepse bazohet në bazën ekonomike të femrës dhe shumicën e herave femra mund të humbe dhe fëmijët e saj, edhe pse është e drejtë e saj ligjore. Në gjuhën popullore thuhet që me undan anaf për fëmijëve ndalit edhe djeve. Ne gjithmonë si masë kemi sjellja në gjykatës shkallës dytë, e cila në rastet tona, muj me thonë që në rastet matë mëdhaja i ka vërtetuar. Dhe kjo për ne paraqet një arsytim që kemi pas një politikë ndëshkimore adekuate në këto raste. Kemi rast për shambull që grusju ka dajë në direta e alimentacionit e kur asni cent nuk e ka marrë prej ati alimentacioni. Kemi rast kur nonës ju ka dhoni drejta për mi pa fëmijët çdo dy javë, sot e 60 kur asnjë kontakt fizik nuk ju ka bo, dhe me thonë, këto e në krejt defekte që bohën atje në gjykata. Do të ishte mirë që gjykata ti procedoj me kohët gjitha rastet, do të ti kryjë të gjitha lëndë në një afat të arsyë shumë kohorë, sepse ju e dini që drejtësia e vonuar mund të jetë shpesh edhe një padrejtësi jo e vogël. Ndo shta dhe institucionet tjera, vrejnë për shambull, qoftë një kligjens, qoftë para gjykime në trajtimin e rasteve, edhe nga punojnë social, edhe nga qendrat për punë sociale, edhe nga policia herë pas herë, mirë po ma te për e marim ose si para gjykim. Statistika numri është mjaft i lartë, kur thuhet mjaft i lartë, se tamë Kosovët, 1071 raste kanë ndodhur vitin 2007, 1077 raste kanë ndodhur vitin 2008. Pashtë edhe në këtë 9 mujore është mjafti ngritë raste. 6 mujorin e parë, prej janari dherin qeshor, nuk ishte një numër i lartë e rasteve. Mirë po, këta 3 muj e kanë kalu ata 6 muj, dhe është një raportim mjafti lartë e rastet dhunës familjare. Na varirojnë, do me thonë, sëtë me mi pas 20 viktima, nëse me mi pas 22-3, ja po kuptani, kështu që shifrat nuk janë ashtë rënsishme, se ashtë rënsishme për neve së qysh e trajtojmë viktimen. Qka përfiton viktima prej shërbimeve dhe sa fuqizot aja viktim për me vazhdu jetën. Asnjëherë nuk mund me thonë që shkoda e dhunës në Kosovë është duke u rritur, apo është duke e ra. Për shkak se nuk ekziston ndo një databazë, ndo një nivel kombëtar, do me thonë ndo një qendër informative nivel kombëtar, e cila do t'i kish grumbullu dhënat e gjitha institucionet që punojnë me këto viktima, do t'i kish sintetizuar dhe do i kish do një pasqyrë, sakt të rasteve se sa është niveli i dhunës në Kosovë. Kosova sa për këtë dhunës të familje është një pjesë e mozaikut të shtetë balkanike. Nuk kemë këtu asë a shumë asë më pak, është e para për të gjendja me shtetët tje balkanike, nga që mendoj që
edhe vendet ku kanë një demokraci shumë të zhvilluar, të dhëmë, atje ndoshta ka dhunë shumë atje për familje, po atje bëhet publike shumë lehtë edhe masat janë shumë më efikase. Kryesisht veprat më të shpeshta që ndodhen është lëndime trupore. Vrasjeve vitin 2008 kanë qenë kontes dhunës familjare, 8 raste, ka pas rasti edhe vetë vrasjes, që cila ka ndodh nga problemi i familjes, tentime vetë vrasjes, nga problemi ka artë si shtytja, po si më tem, nga problemet e familjes, ka raste karnosja me armë, që janë raste mjaftë shpeshta, dhuna psiqika është mjaftë shpeshta, ka raste të cilat janë edhe këto mjaftë shpeshta largimi nga banesa përbashkët. Now we're asking the policy makers to look at the costing of this, not just to have the law, but also to put budgets and to go in prevention. It's the same thing as health. It's better to have prevention than to be sick. So, isuani Kosovës, të se kanë dalë pas luftës, këtij fenomen nuk i ka kushtuar rëndësi. Domthonë, thjesht nuk ka pas asnjë rrugë serioz. Nuk ka pas asnjë përpjekje strategjisë e cila do të ndikonte në parandërimin e këtij fenomeni. Na kryesisht ne i munduhet të merrem me pasojë, domthonë ka munguar programe dhe projekte parandaluese. Ajo ka qenë shumë e rëndësishme pra të zhvillohen ato projekte, ato programe, ndërkësh ku të merresh me pasojë, atëherë është të vonë të ndikosh. Kosova ka një fluks të madh, domethënë ka një bum të madh gjeneratës të re popullatës. Ajo gjeneratë e re e popullatës, nëse shteti dhe qeveria nuk mendon për me kanalizu energjin pozitive në njerëzve, për me qenë ata kontribus, mas pari në familje, pastaj edhe për shoqnin, atërë kur gjo s'ka bo, se këta njerëz me këtë energji di shka duhur me punuaj. E kur s'ka shka me punuaj, ka me ushtru dhunë. Për shkak vendimarrjes që nuk është e barabartë familjet tona, mundet me pelsit belojen në atë familje. Ne si që shoqëri duhet të ndryshojmë mendimet që i kemi për etiketimet, për femnat, për gratë, se ato e kanë vendin në kuzhinë, apo ato nuk kanë drejtë të flasin, apo të marrin vendime së bashku me partnerët. Edhe disa personat e cilet janë me të meta mendore, të cilat janë përsërit të dhunës në familje, atërë qeveria duhet të ndërtoj institucione shëndetësore rehabilituse të cilet do të meren me shërimin e këtyre personave. Në që se njerës të anë shohin që ligji po zbatohet, që personi që ka ushtru dhunë po ndëshkohet me ndëshkim meritor, atëherë njerëz kanë me mendu ndryshe. Duhet shumë investim në edukim, ja fillu prej familjes, shkollës, shoqërisë, kado që sillemi, të respektojmë gjinin, të respektojmë moshën, dhe dhuna mos jetë mjeti komunikimit. Po ashtu janë mjaft efektive dhe mediat në këto raste, rastet e dhunës familjare, të paraqiten se si ka ndodhë një rast, ndoshta dikush tjetër mëson nga ajo e keqja dhe nuk dhe të veprojnë të nesëmë për atë rast. Në UNDP, we have a gender equality strategy globally, and in one of the section, of course, we are looking at gender-based violence also in the economical section, not just in the health section, because it's a question of government planning, it's a question of municipality, it's a question of costing if you don't prevent it. And at the end of the day, it's going to cost a lot of the government, and it can lead to. So there is a recognition there, so that's why in many countries we're supporting also the costing of domestic violence. What does this cost a state or a government or a municipality? The cost of domestic violence, and what does it cost not taking care of it? Because we're dealing with human labor later on and individuals, and what kind of society we are going to have later. So it's happening in my country and different countries. But now we're asking the policy makers to look at the costing of this, not just to have the law. Shumë e madhe është kostoja e pasojave, se sa kostoja e parandalime. Dhe të ajo veç është bo viktime dhunës në familje. Dhe cili është orientimi? Unë mendoj që sukseset e një shteti nuk matën me
sa rasti ka strehu, sa rasti ka ofru ndim, sa rasti ka qun proces gjyqësor, sa rasti janë zgjedhë përmes procesit gjyqësor. Suksesit i një shtetit gjithmonë llogaritet sa rasti ka parandalu, qofta jo viktime trafikimit, qofta jo viktime dhunës në familje. Se do të thotë e ke parandalu një plagë e cila mundet me mbet ta njetën kujtesin e asoj vajzë, asoj grua. Do të thotë të elementet pëse unë i përcjeli. Mirë po është fakt që dhuna ka histori. E jetë janë ka qenë borg e izolum në qeli. Aja që është të ka qenë? Dhuna ka egzistu, ka me egzistu. Por në është ta me ullë për qindje në rasteve, qoftë edhe për një rast është sukses. Çdo burr i suksesshëm natyrisht që çndron edhe një grua suksesshme. Respect for human rights, for democracy starts at home. Starts with ourselves, with our own behavior and how we behave in society, in our communities, in our family. And that effort is an educational effort. It's one of understanding that probably every human behavior starts with respect of others. Një rekomandim apo një mesazh ndajmë. Do të ishte më fort, burr më fort. Nëse e ngrit dorën për ta ushtruar një dhunë apo e hap gojën për ta ushtruar një dhunë psikologjike, të përmban nga ajo dhe të thotë, ka mënyra tjera, ka rrugë tjera për ta zgjedhur këtë problem.